vitit 2018 shënon edhe 10 ditorin e pavarësisë Kosovës. Qytetarët e saj meritojnë ashtu si gjithë qytetarët e rajonit të gëzojnë lëvizjen e tyre të lirë dhe unë besoj se autoritetet e Kosovës do të tregojnë përgjegjshmëri për të marrë hapa të dhura që kjo çështje të zgjidhet duke përmbyllur marrëveshjen e demarkacionit me Malin e Zi sa më parë. Vrasja barbare dy ditë më parë e politikanit serb të Kosovës Oliver Ivanović është një atentat ndaj paqes, stabilitetit dhe bashkëtesës Kosovë dhe rajonin tonë. Zbardhja me njëherë me këtë krimi është domosdoshme dhe urgjente, jo vetëm për ndëshkimin e autorëve, por edhe për të paralizuar çdo skenar destabilizues. Dialogu Prishtinë-Beograd është etik jo vetëm për këto dy vende, por për gjithë qëndrueshmërinë dhe të ardhmen europiane të rajonit.